Parlamenti Europian i ka rekomanduar Këshillit Europian të ndezë dritën e gjelbër për statusin e vendit kandidat për Shqipërinë. Gjatë punimeve të Komitetit për punët e jashtme të Parlamentit, eurodeputetët kanë miratuar me 49 vota pro, asnjë kundër dhe një abstenim, rezolutën për Shqipërinë. Në dokumentin e hartuar nga raportuesi Nikola Vuljanić, Parlamenti Europian i bën thirrje vendeve anëtare që të mbështesin aspiratën e vendit tonë në Bashkimin Europian. Por nga ana tjetër, me këtë rezolutë nënvizohet nevoja e vijimit të reformave nga Tirana zyrtare, veçanërisht në reformën në sistemin gjyqësor, luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Rezoluta bën thirrje për të tjera masa në forcimin e pavarësisë dhe eficiencës në sistemin gjyqësor, përfshi këtu dhe gjykatën e lartë. Parlamenti Evropian mirëpret angazhimin për të luftuar korrupsionin në të gjitha nivelet dhe nënvizon nevojën për më shumë vullnet politik dhe krijimin e kapaciteteve institucionale koordinuese. I bën thirrje autoriteteve të bëjnë të qarta kompetencat e Departamentit Kontrollit të Brendshëm dhe Antikorrupsionit. Parlamenti nënvizon nevojën për reforma në luftën kundër krimit organizuar dhe krijimin e hapësirave për hetim dhe dënimin në të gjitha nivelet. Gjatë diskutimit në këtë seancë, e cila zgjati për rreth 30 minuta, ku janë lexuar një nga një 18 pikat e rezolutës së raporterit Vuljanić, parlamenti përshëndeti zgjedhjet e përgjithshme dhe praninë e rezultatit nga ana e qeverisë. Gjithashtu, kërkua nga palët që reformat të vijojnë në bashkëpunim me opozitën dhe shoqërinë civile. Rekomandimi i Parlamentit Europian pason atë të Eurokomisionerit për zgjerim Shtefan Fyle, i cili ftoi më 17 dhjetor Këshillin Europian të jap statusin Shqipërisë. Sipas Fyles, ky do të ishte një inkurajim për klasën politike shqiptare për të vijuar reformat në vend.